11 shkurti është një ditë e veçantë për besimtarët e krishterë ortodoks, pasi përkujtojnë Shën Vlashin. Të shumtë kanë qenë besimtarët që ju drejtuan manastirit që mban emrin e tij për të ndezur qirin këtë të premte me urimin që të sjellë shëndet dhe mbarësi për të gjithë. Ne themi gëzuar Shën Vlashit. Është një festë e madhe, shumë e bukur. Shën Vlashi ka bërë ferk, nuk ka, është i mrekullueshëm. Të ndihmoj gjithë popullin e Durrësit të Shqipërisë, edhe fat dhe shëndet dhe mbarësi paçin të gjithë. Gëzuar për shumë vjet Shën Vlashin. Gëzuar për shumë vjet dhe me i mbarësi. Pse është e veçantë kjo ditë? Ase është ditë e shënuar, është emri i shenjtorit. Unë kam dhe emrin e burrit. E ta gëzojnë të gjithë këto që e bajnë këtë emër, që e festojnë. Keni ardhur të ndizni qirin? Po. Me besimin? Me besimin Zotë? E Zotë. Me besimin Zotë. Një urim për të gjithë besimtarët në këtë ditë? Gëzuar. Gëzuar, qofshin të lumë të gjithë, o Zotë, mos pafshin keqë. Po, kemi ardhur për festën e Shën Vlashit, ka emrin burim, edhe qoft një vit sa më i mbarë, mbarësi shalo Zotë, për të gjithë, Zotë na majet, na shpërblej për çdo gjë të mirë. Harmoni i paçim, kudo. Në fshatin me të njëjtin emër ndodhet manastiri i hirshëm i Shën Vlashit, i cili mbart shumë histori në lidhje me këtë shenjtor mrekullibërës. Shumë njerëz përgjatë shekujve me radhë kanë gjetur paqe, frymëzim dhe shërim me anë të besimit të tyre, plot shpresë dhe dashuri tek Zoti dhe shenjtorët që kanë jetuar sipas mësimeve të tij. I tillë ishte edhe Shën Vlashi, një personalitet i kohës, njëri human që mjekonte pa interes, por që ju përkushtua edhe jetës shpirtërore, duke shëruar edhe me fjalët e tij hyjnore. Studionte shumë dhe shkrimet e shenjta, duke bërë kështu një nga njohësit më të mirë dhe predikuesit më në zë të fjalës së Perëndisë. Ndaj dhe fitoi dashurinë dhe simpatinë e popullit. Për këtë arsye që herët u fut në radhët e klerit të krishterë dhe u bë episkop i Sebastisë. Si till, fitoi famë me fjalimet e tij në ceremonitë fetare, ku përveç njohurive nga shkrimi i shenjtë, përdorte dhe ato që kishte nga fusha e mjekësisë. Në vitin 307, guvernatori agrikol e kapi dhe torturoi Shën Vlashin, por ai duroi të gjitha. Në fund e ekzekutuan me prerje të kokës. Shën Vlashi është një nga shëruesit e shenjtë më të nderuar si në lindje ashtu edhe në perëndim. Celebrimet në përkujtim të shenjtorit mrekullibërës kanë nisur mbrëmjen e sejntës me mbrëmësorin e madhe dhe bekimin e 5 bukëve për të vazhduar me shërbesën e mëngjesores dhe liturgjinë hyjnore. Rituali festiv u drejtua nga metropoliti i Fierit dhe i Apollonis, Hirsi Nikola Hyka. Duke uruar besimtarët në përmjet Adrianet, Hirsia e ti Nikola, e cilësoj Shën Vlashin si shenjtorin që mund të nashëroj jo vetëm plagët e trupit, por edhe të shpirtit. Daj, le të jeti pranishëm në jetët tona. Thaj. Gëzuar për shumë vjetë, me të vërtet, festa Shën Vlashit nuk është vetëm një festë për të krishterë ortodoks, është një festë për të gjithë vendin tonë, për të gjithë njerëzimin, se Shën Vlashi nuk është një shenjtor që njihet vetëm në vendin tonë, është një shenjtor që njihet në gjithë botën e krishterë. Kështu që urojmë të gjithë të krishterë ortodoks në mënyrë të veçantë, në mënyrë të veçantë akoma më tepër për ata që festojnë emrin sot, por edhe gjithë besimtarët e tjerë, dhe për gjithë njerëzimin, urojmë që Shën Vlashi na sjellë bekimet e tij në jetën tonë. Në këtë kohë pandemike që jetojmë, kemi shumë nevojë për njerëz të cilët na shërojnë plagët e shpirtit dhe plagët e trupit. Kështu që Shën Vlashi i përmbush të dyja këto gjëra. Unë na shëroj edhe plagët e trupit, edhe plagët e shpirtit. Le ta kemi atë të pranishëm në jetën tonë, të sill bekimet e tij në jetën tonë, në familjen tonë. Gëzuar për shumë vjet me bekimet e tij. Faleminderit shumë. Manastiri i hirshëm i Shën Vlashit është një aset për Durrësin, sepse tërheq mjaft vizitor, si brenda dhe jashtë vendit gjatë gjithë vitit.